Nuse shpije, o pili, turken që e ke atje. Po dalin çunat e Tottenhamit, po shpërndajnë video duke i dhënë gojore nusja jote Turkja, o vampili. Të qifsha mamin. E më bën mua ti si kur do me numru ti burg. Hajde numro burgun time, të qifsha. Hajde numro burgun time në lokacionin. Po te ky burg sikur lejojnë njerëzit qasën. Me që ju jeni më të fortit e Londrës, e thoni Shqipëri, ne kemi polica, paguajmë 500 euro, dalim, bëjmë qa duam. Më rrofshi karin. Tani, a ka mundësi të pagoni 1000 euro naftë e benzin me G klasë e Ferrarit? E hajdeni pak. Bëma një njëjtën gjë mua tani jeni. Sikur ka rënë gjumë gjyshja ime. Neneja ime, 96 vjeçe, ka rënë gjumë. Sikur duam dëgjojmë sa krisma, neve të zgjohemi pak nga gjumi, jeni. So hajde të qifsha mamin, o Albanians, o Fatjon Dibra, o Ervin Selito. O Ampili. Gaz.